Prania e mbeturinave vjetëre çdo ditë më tepër në rrugët e Shkozetit. Banorët e kësaj zone, që njihen nga banorët si tuneli, janë të rrethuar nga mbetjet. Për një kohë të gjatë në këtë rrugë nuk kanë ekzistuar koshat e plehrave, çka bën që banorët i hedhin mbetjet në rrugë dhe ata të mbeten pa pastruar. Në këtë periudhë, kur temperaturat janë rritur, prania e mbetjeve shkakton dhe erën e rëndë, të cilën detyrohen të ta adurojnë të gjithë kalimtarët dhe qytetarët që banojnë pranë. Banorët e zonës ankohen se nuk kanë kazane të posaçëm për hedhjen e mbeturinave, duke bërë që ato të grumbullohen në një pjesë anësore të rrugës. Për më tepër, anash rrugës ndodhet një kanal i hapur i cili është i ndotur dhe i të mbushur, por që paraqet rrezik për qytetarët që kalojnë aty çdo ditë. E pastruan para një 6 muaj. E ajo në marrë e ndërtimit kësaj. Po kështu si shkojnë bidon në gjithë mana. Ose vështirë për ju jetoni të gjatë erat? Tu, hajde mirë ti nuk jetë atë dhëtë nga erat. Unë që kam punu 25 vjetë ndërtim dhe kam qinë kodë, kur vje të sa më shpive në bajamet nga qepë qina. Ska kosha, ka ne, për ne kam bo muajnë, ka të hurë. Nuk ka? Nuk ka kosha. Pak, ti janë puan të njerë? Po janë ku ma lëmbiri, po kjo pun, ashe vëshirë. Ta këshun në këte si jemi në sa për sat. Nuk kanë kosha, s'kanë bëna ta kosha. Shumë keq, shumë keq është këshu, se bjerë të smurë. O dhe neve këshu jemi, që të shosht o pislikja akoma, s'ka më keq, po kur të zës ke qërben, kur të nga dëgjon? Po me më keq s'ka ku të veje, neve fut që vim që nga dyqani e këtu, era me keqe, jo si që shini dhe vetë, po. Banorët shprehen të shqetësuar se ambienti ndotur është burim sëmundjesh për vetë ata dhe fëmijët që luajnë aty pranë. Zona tepër e ndotur mund të vjetre dhe tek kalimtar të rastit. Por, pavarësisht kësaj, mbetit nuk reagohen, përkundrazi, ato vazhdojnë të shtohen dita ditës. Problemi i pusetave të hapura vijon të mos ketë zgjidhje në shumë zona të Durrësit. Sot, kamera Adranet ndalojnë në rrugën Astiko Goli në zonën e Shkozetit. Pusetat të cilat ndodhin në mes të rrugës janë pak a pak. Kjo si vështirësi për automjetet dhe për njerëzit që kalojnë aty, duke u kthyer në disa raste dhe si burim aksidenti. Është e pamundur që dy automjete të kalojnë në të njëjtën kohë në këtë rrugë. Shoferët duhet të detyrohen të japin përparësi njëri tjetrit dhe të kalojnë me rradh, duke shpresuar të mos bien në puset. Situata përkeqësohet gjatë stinës së dimrit, ku moti i keq e bën akoma edhe më të vështirë udhëtimin. Prandaj, banorët shprehen se problemi duhet të zgjidhet sa më shpejt të jetë e mundur. Kësaj rruge, i mungon infrastruktura dhe sinjalistika rrugore, duke mos plotësuar as kushtet minimale. Maturantët e Durrësit dëshirojnë të studiojnë në qytetin e tyre. Pjesa më e madhe ka plotësuar në formularin A2 programin studimi që i përkasin Universitetit të Durrësit. Agjencia Kombëtare e Provimeve ka publikuar librin e transparencës për maturantët që kanë plotësuar formularin A2. Në Durrës, 74% e maturantëve e kanë plotësuar këtë formular, ndërsa në pjesën tjetër përfshihet ajo kategori që nuk dëshiron të vijojë studimet, që dëshiron të studiojë jashtë ose në universitetet private. Programi i studimit më i shpesht duket se është ai i drejtësisë në Durrës, ku 24% e maturantëve e ka listuar në njërën nga 10 preferencat e tyre. Pas drejtësisë, programi administrim biznesi në Durrës është i kërkuar në 20% të rasteve. Edhe pse në shumicën e preferencave kryesojnë degët e Durrësit, si zgjedhja e parë tek shumë maturantë mbetet dëshira për studiuar në Tiranë, ku si programe studimi më të lakmuara janë drejtësia, administrim biznesi dhe mjekësia e përgjithshme. Në librin e preferencave, çdo maturant me anë të barkodit të tij mund të shikojë të listuara mesataren dhe notat e marra në provimet e maturës, 10 preferencat e plotësuara, si dhe pikët përkatëse për secilën preferencë. Maturantët duhet të konsultohen me librin e transparencës për të kontrolluar në rast se kanë ndonjë pasaktësi, ku afati i fundit për korrigjimin e tyre është data 21 gusht. Kuotat e miratura nga qeveria për këtë vit akademik për studiuar në universitetet publike janë sa gjysma e numrit të maturantëve. Kjo do të thotë që shumë maturantë këtë vit mund të mbeten pa të drejtë studimin në universitetet publike. Partia Demokratike ka reaguar sot në lidhje me rastin e 41 vjeçares nga Burreli, e cila kërcënon me vetë flijim për shkak se e kishin larguar nga puna për bindje politike. Drama e 41 vjeçares në Xhmi e Bushi, nënës dhe bashkëshortes nga Burreli, që tentoi vetvrasjen pas largimit nga puna, është pjesë e tragjedisë që po shkakton prej 2 vitesh qeveria me spastrimet e pamotivuara për të hapur vende pune për militantët e saj, ka deklaruar zëdhënësja e Partisë Demokratike, Oriela Nebiej.
Matej Nebija i ka kërkuar prokurorisë që të hetojë rastin e largimit nga puna të 41 vjeçares, duke theksuar se Partia Demokratike dënon flakin në rrugë të profesionistëve për të trafikuar më pas vendin e punës. Nexhmi Ebushi ka arsimin e durë për punën që bën në OSHE, dhe ajo punon në këtë sektor për 17 vitesh, por i besuari Edi Ramës në Burrel, kryetari socialist, që është dhe shefi madh i operatorit të shpërndarjes së energjisë për rajonin, e ka hedhur në rrugë pa asnjë motiv, për t'i hapur vendin militantit pa arsimin përkatës. Bashkëshortja dhe nëna që në dëshpërim e sipër tentoi vetë flijimin nga kjo padrejtësi që nuk ka ku ta apeloj e ku ta zgjidh, sepse sistemi instaluar nuk e sheh e nuk e dëgjon, po nuk pati lidhje politike, ka mbaruar Politeknikumin pra është specialiste e fushës dhe për 17 vitesh ushtron detyrën në mënyrë korrekte. Partia Demokratike dënon ashpër këtë akt të oligarkut lokal socialist, i cili në modelin e udhëheqjes në Tiranë flak në rrugë profesionistën për të trafikuar më pas vendin e punës. Partia Demokratike inkurajon prokurorinë në hetimin e nisur për këtë ngjarje, për këtë nxitje çnjerëzore drejt vetvrasjes së një nëne. Qytetarët po shohin çdo ditë se banda e OSHE-s ka përfunduar në duar të inkriminuarish, të paaftësh, hajdutësh me precedent penal. Por një ditë të gjithë do të mbajnë përgjegjësi për padrejtësitë që po u bëjnë qytetarëve të pamundur të vendit. Vjeçares Nezmi Ebushi për 17 vjetë është punonjëse në nën stacionin elektrik të Suçit, në orët e para të mëngjesit të sehonës i ka ardhur urdhri për largim nga puna. Në kushtet e depresionit, Nezmi Ebushi, nën e 4 fëmijëve, nuk ka pranuar të largohet nga puna dhe ka tentuar të vetvritet duke u ngjitur në një shtyllë të tensionit elektrik, brenda rrethimit të nën stacionit të Suçit me qëllim për t'i dhënë fund jetës. Menjëherë forcat blu të komisariatit të Matit shkuan në vendngjarje dhe pas rreth një ore bisedimesh së bashku me të birin e saj, e kanë bindur Nexhmien të ndërprez aktin e vetflimit duke zbritur poshtë. Më pas, Nexhmi Ebushi është shoqëruar në komisariatin e Matit për dhënë shpjegime rreth situatës së krijuar që e quan drejt tentativës për vetflim. Një ditë më pas, ajo shprehet për median ton vizive për situatën e krijuar, ku mes të tjerash thot se ka 17 vite pune në këtë nën stacion dhe s'ka marrë asnjë vërejtje, si dhe nuk është marrë asnjëherë me politikë, as në fushatë elektorale, me asnjërin krah partiak. Por problemin e largimit nga puna, ajo thot se kam takuar dy herë kryeministrin e Shqipërisë dhe s'ka marrë një përgjigje fikse. Mëtej Nexhmia thot se do t'i drejtohet edhe ambasadës amerikane në Tiranë, avokatit të popullit, e nëse problemi nuk do të marrë zgjidhje, do të vetë digjet para parlamentit shqiptar. Unë këtu në asociacion kam 17 vjet që punoj dhe jam nxjerrë nga puna në shkaqet unë nuk e di. Motivi si mes mi është, unë s'po e kuptoj se të vetë, unë nuk jam militante as një partije, por me sa duket, kjo do t'jetë punë politike, se për shdej sa unë nuk kam zgjet as një, së më ka thënë se dikushti, ose një vretje, ose diçka tjetër, shku që unë mendoj që kjo është politike. Absolutisht që, as një vretje, mi fjalë nuk më ka ardhë, as një shënim libër që unë mi fjalë nuk kam me regullë. Absolutisht jo, është të gjithë kjoj fshat që më një, që unë s'kam qënë asë një loj fushate. Vendimi im i dishëm ishte, sepse unë kam drogit në shumë, më fjallë kam shkrujt gjithë dyrët, sa dhe kryminisin e kam taku, edhe unë s'kam gjithë asë një loj zgjidhje. Akti im ishte, përdej sa unë s'gjithë asë një loj zgjidhje, ishte rruga për mu për ato momente, ishte vetëm vetë vrasja. Mungesa e strehimit po i detyron shumë qytetarë të gdhin netë duke fjetur në rulishtet e qytetit. Pikërisht në qendër qytetit dhe mbrapa turizmit Skampa, janë shtuar njerëzit që flenë stola ose në tokë, të mbuluar me një batanie të holl ose rrobat e trupit, ata sfidojnë freskun e netëve. Punojësit e gjelbërimit thonë se këta njerëz po kthehen në një shqetësim të vërtet,
Përveç se shkatërrojnë stola dhe lulishtet, ata ndezin edhe zjarre për tu ngrohur, përfshi këtu edhe kazanat e plerave. Ky fenomen ka vite që ekziston në qytetin e Elbasanit. Nga fjetja jashtë e këtyre njerëzve, pak ditë më parë ndodhi edhe një rënje zjarri, i cili u shua nga punojësit e sektorit të gjelbërimit. Autori kësaj zjarrvënje me dashje ishte një person i cili kalonte netë duke u strehuar poshtë pemëve. Me formularin e 2 kanë aplikuar 29.000 maturant, ndryshe nga cpritej, numri aplikimeve ka qenë i ulët dhe numri kuotave është gjithashtu i ulët. Këtyre 29.000 maturantëve mund të shtohen edhe aplikues të tjerë që do të kalojnë në provimet e vjeshtës, dhe ky numër do të rritet mjaft duke shkuar rreth 40.000, pasi ka dhe mjaft të ngelur nga një vit më parë. Sipas llogaritjeve nga Ministria e Arsimit, 1 në 2 maturant do të ketë mundësinë të vazhdojë universitetet publike për të cilat janë akorduar 19.000 kuota. Nuk do të ketë kuota shtesë, veç një rishpërndarje të atyre të paplotësuara. Kështu e vetmja rrugë gjysmës së maturantëve nëse duan studimet e larta është i drejtohen universiteteve private. Ndërkohë ka dalë libri transparencës dhe maturantët duhet të shikojnë nëse ka gabime për t'i korrigjuar. Në datë 3 shtator dalin rezultatet e para të aplikimit online të A2-shit dhe në 15 mund të dalin rezultatet e para të fituesve. Sipas të dhënave të Ministrisë së Arsimit janë rreth 2 deri në 3000 maturantë të cilët zgjedhin universitetet jashtë Shqipërisë për të vazhduar studimet. Bashkimi Evropian i ka akorduar Greqisë një ndihmë prej 470 milion eurosh për të përballuar problemet që lindin nga fluksi i emigrantëve klandestin. Por Athina ka reaguar ashpër ndaj këtij vendimi, pasi për të njëjtin qëllim Spanjës i janë akorduar 522 milion euro, në një kohë që numri i klandestinëve në Spanjë është më shumë se 30 herë më i vogël se sa ai që ka hyrë në Greqi. Ndërkohë numri i lartë i klandestinëve ka vënë autoritetet greke përballë një presioni shumë të madh, pasi situatat e krijuara kanë çuar deri dhe në përplasje me forcat e sigurisë. Temperaturat e larta kanë acaruar emigrantët, pasi kushtet ku ato janë strehuar nuk janë as pak të përshtatshme. Një ndër të vetmet organizata humanitare që punon në ndihmë të klandestinëve janë Mjekët pa Kufi, të cilët janë duke u munduar të ngrejnë një lloj sistemi të shpërndarjes së ushqimeve, ujit të pishëm dhe shërbimeve mjekësore. Nga ana tjetër, problemi me të cilin përballet Greqia bëhet edhe më i madh, pasi pjesa dërmuese e klandestinëve janë përqendruar në ishujt e vegjël, ku mungon thuajse plotësisht infrastruktura e nevojshme akomoduese. Kjo bën që si popullësia vendase, ashtu edhe vetë emigrantët të përballen me njëri tjetrin, duke detyruar deri dhe ndërhyrjen e policisë. Një shpërthim i fuqishëm në një magazin ku ruheshin mallra të ndryshme kimike ka ndodhur në Kinë, duke lënë 44 persona të vdekur dhe mbi 550 të tjerë të plagosur. Shpërthimet ishin aq të fuqishme sa ndriçimi që u krijua u kap edhe nga satelitët në hapësirë. Në mesin e të vdekurve janë edhe 12 zjarfikës, të cilët shkuan në vendngjarje për t'i dhënë ndihmën e parë të plagosurve. Zjarfikësit humbën jetën pasi shpërthimi ndodhi në dy kohë. Fillimisht një shpërthim i vogël, e pak më vonë një i dytë shumë më i fuqishëm. Një pjesë e mirë e viktimave ran prej shpërthimit të dytë, pasi kishin shkuar për të shpëtuar të dëmtuarit nga shpërthimi i parë. Sipas raportimeve të mediave kineze, shpërthimi ndodhi në portin e Tianjinit, në një depo mallrash të rrezikshme kimike. Përveç numrit të lartë të viktimave, shpërthimi shkaktoi edhe dëme të mëdha materiale, duke shkatruar mjaft nga ndërtesat përreth. Mediat kineze kanë bërë të ditur se kanë nisur menjëherë hetimet për zbardhjen e aksidentit. Menaxherët e depos ku ndodhi shpërthimi janë duke u marrë në pyetje për të zbardhur shkakun e plotë të ngjarjes. Vetë presidenti kinez Xi Jinping i ka bërë thirrje autoriteteve të shpëtimit të bëjnë të gjitha përpjekjet e mundshme për të shpëtuar sa më shumë njerëz. Tianjini është porti më i madh në juglindje të Pekinit dhe qyteti është i populluar nga 15 milion banorë.